Bravo goqa mamit. Goqa po havesh me shpinaq. Ele avokado. A goqa. A goqa mamit. A drita ime. Mirëmëngjesi njerëz nga dita tjetër, mirëmëngjesi gocat e mia. Sot është e hënë edhe mirë se keni ardhur në kanalin tim. Kam vendosur shumë pak dje, një frekuencë të vogël, duke ushqyer Zoin. Edhe sot do fillojmë javën mbar inshallah, edhe mbar qoftë për të gjitha. Dita jon ka filluar shumë shpejt me të drejtën. Zoji është zgjuar që do të shikosh edhe ti. Na falni për pamje një herë, po kështu që të bëjmë, kështu jemi. Zoji është zgjuar që herë, që në orën 5:30. Edhe që thoni ju, u zgjuam, e mora çik te krevati jon, sepse normalisht nuk u çuam aq herët, e mora pak një orë te krevati jon, aty duke lozur, aman. Pastaj u zgjuam edhe i bëra mëngjesin burrit. Zojt i dhash për të ngrënë sot pak biskota bebesh me qumësht, edhe pastaj në ora 8 vura sërish në gjumë, aq fjeti 30 minuta, 40 minuta, jo më shumë. Atë gjumin e parë me pak fjalë. Edhe tani nuk e di, është duke u grindur. Do edhe të dali, se u bën 2 ditë që po rri vetëm brenda në shtëpi, nuk ka dal fare me thënë drejtën. Sot kemi kohë të mirë, nuk duket shumë aty. I më jeta mami, do dalim. Edhe tani do bëhem gati, do dal me Zojin, edhe pse babin sot nuk e kemi në punë, po mendoj që të shkojmë diku, por nuk e di sa do na realizohet, nëse do shkojmë ose jo, edhe kështu, të shohim tani si do. Majti, të shohim tani se si do na shkoj dita. Por paka shumë kjo është, me thënë, të shohim. Po, kemi edhe për të dorëzuar 3 pako, për të nisur 3 pako nga shitjet në Vinted, edhe këtë ditë presim dhe diçka tjetër, kur të vi do a tregoj. Uroj të më vi shpejt, se vezi pa e pres. Me dlita mamit, për jeta im. Duhet të bëhem gati, duhet të filloj të bëhem gati, se kjo nuk po rrit, pak të rregulloj flokët, hajde më gjërat e tjera. The bicycle passes through the slanting sunlight of a grain drying field. In the bamboo basket lies the sweet fragrance of the pumpkin. Sa do natyrë, ma? You bend down and pick up the sound of an echo the entire season. Suddenly takes on a shape. Happiness is the turn of a string of wind chimes under the eaves. It's the scarecrow who has subdued the entire sea of wheat. We run together into 2 lines of southbound geese. We plant laughter in the soil of the clouds. On the coastline, the stars start to dry. The persimmon tree raises the lantern at night. You exhale white mist, practicing the strokes of my name. Frost flowers bloom on the morning fence. Happiness is the turn of a string of a wind chimes under the eaves. Is the scarecrow who has subdued the entire sea of wheat. We run together into 2 lines. Dashuri, ta pamite. Do e gjumë ti? Ti gjumashe ti. Do e gjumë ti që për qaj e qëpar,
Oj, drita ime bukur. Do në të gjumë goqa ime. E më jetë, mami. Ku me shpan? O shtyt. O jetë, o drit djedhi. E të puq mami shyli. Gjoj, ile mami të puq gjyli. Gjyli më. O jeta mamit. O jeta ime bukur. A, dite mami, jote. Dhe puqesh qik mami ti? Dhe puqesh? Puqesh qik mami, Gjoj. Puqesh qik mami tate të të faqa. Aj moj, o drit. Zoj. Puqe mami. Hajde moj. Zoj. Puqe qik mami. Puqe mami të faqa. Zon telefonin e mamit moj? Moj drit. Njërës, kam veshur kostumin, sepse do dalim si fillim të shkojmë në market. Do dorëzoj ato porosit që ju thash, edhe po vjen Iliri. Do ikim me makinë, sepse Zoj fjeti gjumë edhe nuk dua që të vënohem shumë. Tani, unë dua që të bëj pak make-up të lehtë, mos të dalë kështu pa make-up fare. Por kam një pyetje për ju goca dhe dua që të më përgjigjeni sinqerisht, sepse kjo është dilema ime. Prisni pak. Erdhe Iliri. Edhe siç po ju thoja goca, dua që të më jepni një mendim të sinqert për këtë që do ju pyes, sepse jam shumë në dilemë. A t'i bëj vetullat kur shkoj në Shqipëri apo jo? A kam nevojë vërtet? Do me thënë, dua t'i bëj atë mënyrat e fundit që kanë dalë. Dua t'i bëj këto mënyrat e fundit që kanë dalë, por se di jam në dilemë në fakt. Sepse shikojni pak vetullat e mia, thjesht i vura. Thjesht i kam vënë këtë fiksusin. Mendoni se ka nevojë pak këtu përpara apo jo? Edhe jam shumë krenare për veten, sepse i kam hequr vetullat sot dhe i kam hequr shumë mirë, më duket. Kam filluar të mësoj. Çfarë bën kur beti? Dhe nuk do t'i lyej. Mendoj se nuk kam nevojë për t'i lyer. Por më thoni në komente këtu nëse ju duket sikur kam nevojë t'i bëj, i kishte bërë kunata ime, si mikroblendina, nuk e di si quheshin këto metodat e fundit, më pëlqeu. Sikur nuk e kisha të bëra, dhe jam në dilemë, ti bëj apo jo kur shkoj në Shqipëri? Edhe unë? Ti rregulloj këtë pjesë këtu përpara, se e kam bosh. Si thoni? Me thoni një koment. Tani, okej, i fiksova pak me këta, dhe thjesht do lym pak qërpikët, pak blasht, edhe do dalim se do ikim në market, ndërkohë është duke ardhur edhe një porosi. Më kënaqur ata edhe. Po ne porosi ka ardhur? S'ka ardhur akoma, pse po do të vide ty? Video, ato që porosit e ti, mijat, te ato lampat. Ato i kam parur, po ato s'janë sot më duket, nuk e di, s'jam shumë e sigurt. Dhe një pak qërpikët. Që i hase? Nuk i ikin fletët ato shqyqyr. Ato qimet nuk i dalin. Nuk isha si ta qetësoja ndryshe. Fjeti iqi, janë 1 orë gjys, po. Se nuk përrinte. Se bëri gjumin rahat mëngjeset. E mos më shiko më ashtu. Moj ti, si më shef. Baba. O qyli butul. Ba. Kërkoj një ratati, se unë se di adresën e këdiun se maj mend fare si quesh ai. E keti të regjistruar aty? Kush është ai? Ai restoranti pra ku ishte. Ja. Ta shikosh deri sa ore janë që edhe po nisëm pak më vonë s'ka gjë. Se dua me se s'bën t'i dorëzoj ato pakot sot që kam për dërguar. Do të bëj edhe një tjetër, se më shë bërë dhe një blerje tjetër edhe t'i dorëzoj gjitha. Ishte ftoht jashtë? Okej, s'po vesh gjup lartën, se deri markete për t'i postu ato. Ky gjupi i trash, ky kostumi është i trash.
Më do rish në bardhi aty që është për ndejtë. Fut e kam këtu, jo kështu shtrirë, se s'është për shtrirë kjo. Zoj, fut e kam këtu, mama. Këtu, ktheu kështu. Jo këtej mrapsh, do të qikon para kjo. Kështu ktheu. Ktheu këtej. Ashtu. Po që ti jo. Mos më qesh mua. Hajde do fusim këto gjëra tani këtu. Po të me? Oh, po jo shu se e vret ataja. E vret. Po to qumë që të gjanët e rëndë. Po, këto. Po shumë shi. Dhe kush. Moj ti, e mi fut e brenda pra. Unë s'mi qesh mu, moj. Oj dashuri. Shiko që të moli mami, mjedra. Ti provoj mirë, si kemi provu. Si ja kam provu zojt ato. Mjedra më duket? Mjedra. Mjedra shuan. Qana të? E mbërë, kështu futa. Këto tani robet. Këto robet na dolën jashtë për shikimit. Lëri kështu. Edhe tani. Toke, toke, toke te mami. Bravo. Bravo goqa ime. Po ti e dritë moj. O zemër. E tokë zoj. Toke plap. Bravo. U këthim nga marketi goca edhe dua t'ju tregoj jo se çfarë blem, se kemi bler ushqime edhe nuk dua t'ua tregoj tani se boll u kam treguar, por dua t'ju tregoj këto veshjet që i morëm. Mua më pëlqejnë shumë këto veshjet që vinë tek Aldi apo tek Lidli, që janë nga kjo firma Lili Dan apo Lupi Ludi, ose si është një tjetër, a do kem aty ajo. Më pëlqen shumë materiali dhe i ka marrë zojit kostum gjumi më sakt, kostume gjumi janë, i ka marrë këtë kostumin e gjumit, që është në uniform këtu përpara, sepse tek Primarku apo tek Kik që i ka marrë, po pushaliten shumë me thënë drejtën edhe nuk po më pëlqejnë. Do thoni ju se fëmija është, po prap duket shumë keq, duket sikur është e palar ajo pjesa e pushalitjes. Kemi marrë edhe pak më të mëdhaja, këto nuk i kemi për zojin, këto i kemi për dhurat, për në Shqipëri kur të iki diri t'i qoj, kostum tjetër çfarë kemi, një ku është shtu për zojin prap, i ka marrë edhe si kjo ngjyra. Prisni, hapsi. Dhe i hedhim këto letrat, është edhe kjo ngjyra, dhe kjo më pëlqeu shumë. Edhe nuk janë të holla, po dhe shumë të trasha jo, se ajo vesh edhe kostumin e gjumit, atë thesin e gjumit edhe është okej. Kemi marrë edhe këto shapkat për shtëpi, të cilat normalisht dhe këto janë për dhurat, për në Shqipëri. Shiko, janë shumë cute, shumë bukra. Dale, ti da këtu. Tjetër, morëm edhe këta kostumin tjetër për zojin. Po, edhe kjo njëjta markë, njëjta firmë, Lili dhe Dan. Ky është trash, me thënë drejtën, ky po është pak i trash, por s'ka problem, mirë është, për gjumë ka super. Ja. Ja ka marrë pak të mëdhaja, me thënë drejtën, që është masa 12-24 muaj, por prerja është e vogël, nuk është shumë e madhe. Pastaj, për gjumë, ajo zere se po i bën një vjeqe, edhe për gjumë është okej se duhen pak të mëdhaja. Edhe këto çorapet janë shumë bukura, të cilat edhe këto janë për dhurat. Mendoj se kaq ishin këto për dhurat që morëm.
Këto tjerat kemi disa ushqime si të përgjithshme, nuk është se s'është nevoja t'ua tregoj sot. Prisnis tani e bash. Shiko se çfarë më ka ardhur mua këtu nga shenjni, në fakt pres një pako të madhe nga shenjni, të madhe. Gjëra që kam porositur, por këtë e kisha harruar dhe më duhet që ta porosisja veç dhe kjo ka ardhur veç. Unë kastile e bëra porosin të shenjni për t'i porositur Zoit veshjen e 10 mujorit edhe veshjen e 10 mujorit e kisha harruar ta porosisja. E keni parasysh aty kur e vendos tek shporta, nuk e kisha klikuar, domethënë në fillim e kisha vënë, pastaj e kisha hequr, pastaj kisha harruar ta vendosja sërish. Nice. Shikoni pak sa lezetshme. Shumë gëllat, shumë cute. Me kështu, me Spider-Man-e i bie në këtë rast, kjo edhe hiqet. Okej, për të qeshur, për kështu është okej, është e lezetshme domethënë. Mund ta heqim edhe pastaj Zoe këtë e vesh edhe si badi poshtë. Por është shumë e bukur. Edhe materiali më pëlqen, ka goxha material të mirë, me thënë drejtën kjo. Dhe njëherë materialet e mira janë aty ku jo nuk duan, por që aty ku nuk përdoren shumë gjatë. Dalet 9 dhe 12 i ka marrë, po fix 9-12 muaj që Zoit kjo i ri super. Për 10 mujorin. Duhet me ngrosh shtëpinë mirë që dali Zoi kështu me këto mekra dhe uroj që të më qëndroj, sepse ajo nuk rri, nuk e mban në njëri. I ka marrë Zoi, me qenë se jemi këtu, për para 2 ditëve, kur ishte motra, edhe këto qërinjt, në fakt janë kështu. Këto se besoj se do t'i përdor, por i mora për shkak të këtyre numrave, këtu 1 dhe 0, se janë të vegjël, sepse tek teti ishin të mëdhenj, edhe nuk i dua shumë të mëdhenj, kishin ka dhe të vegjël, por në ato momente nuk ishte dhe na pëlqeu kjo lloj ngjyre sepse kombinon me veshjen. Edhe do i marr si gjithmonë atë si tip keku të vogël, ja vendos aty Zoi. Edhe kështu, bën foto, i frym, thjesht i ndez aty, ose më saktë thjesht i lën, nuk është se i ndes, me thënë drejtën, thjesht sa për t'i bërë një foto. Pastaj këto qërinjtë e tjerë të shohim se çfarë mund të bëhet me ato. Por kaq, nuk është se dua t'ja bëj edhe shumë, se e di që nuk do rri, kështu që më mirë 2-3 foto sa për adet. Me qenë se ja kemi bërë, unë çdo muaj ja kam bërë Zoit, edhe nuk do rri edhe 2 muaj e fundit. Edhe muajin e 10 edhe 11. I kam porositur veshjen edhe për 11 mujorin dhe ajo është super e bukur. Ajo më pëlqen shumë, por nuk do t'ua tregoj tani për 11 mujorin, me qenë se kishte dhe thash po e bëj këtë porosim, po e fusim edhe atë aty dhe uroj që deri në 11 mujorin Zori të jetë ngritur, të eci, që të dalin akoma më të bukura ato fotot, ato që ka menduar. Edhe pse ajo veshja Zoi t'i bën edhe më vonë, kështu që edhe nëse nuk ecëm për 11 mujorin, do ja bëj më vonë. Kështu. Okej. Tani duhet që t'i heq të kartonat e këtyre, t'i sistemoj këto ushqimet. Dhe të shohim se çfarë do bëjmë në vazhdim. Për dal nuk kemi dal, kështu që ora është tani 3:20. Zoin e kam vënë në gjumë ka 20 minuta. Hej, mirëmëngjesi nga dita tjetër. Doja t'i tregoja diçka. Qa jemi duke montuar, është një raft që kemi marrë tek Temo. Është me bashkëpunim normale dhe jemi duke e montuar, do me thënë, jo, liri. Ja, ku jemi në fund e syte. Në fund, pasi ta kemi përfunduar, do ua tregoj edhe juve, goca. Through Aspen's peaks, the trees turn gold, a sight more precious than stories told. Mountains rise where leaves cascade, and autumn's glow, no shadows fade. Whistles dance to crisp, cool air, nature's palette beyond compare. Every leaf a touch of grace,
in this perfect timeless place. Golden peaks in autumn's light, Aspen's beauty shining bright. Through the trees the winds will speak, whispers of love on golden peaks. The mountain trails, they call my name, and every step I'm never the same. The rivers sing, the skies ignite, with Aspen's gold the world feels right. Whispers dance the crisp cool air, nature's power beyond compare. Every leaf a touch of grace in this perfect timeless place. Golden peaks in autumn's light, Aspen's beauty shining bright. Through the trees the winds will speak, whispers of love on golden peaks. The mountain trails, they call my name, every step I'm never the same. The rivers sing, the skies ignite, with Aspen's gold the world feels right. Whispers dance the crisp cool air, nature's power beyond compare. Every leaf a touch of grace in this perfect timeless place. Golden peaks in autumn's light, Aspen's beauty shining bright. Through the trees the winds will speak, whispers of love on golden peaks. Golden peaks where hearts unite and Aspen. Jemi në këtë gjendjen kështu goca. Kemi edhe pak punë me këto raftet, apit? Edhe me... Jo, këtu lartë ka dyra, jo, ha? Ka si dyrë. Goca, shikojni pak. Tani këta do ta fusim te banjo dhe të shohim. Do ishim ato të vjetrën dhe do vendosim këtë. Shikojni pak si duket, se mundohem ta filmoj, kështu. Duket shumë e vogël aty, nuk e di pse, por nxeh goca. Shikojni si i kam vendosur. Këtu i kam sistemuar gjërat, kremrat, kam hequr disa gjëra që nuk i përdor, mbaj kot aty. Kemi këtu sirtarin, këtu kam thjesht farsen edhe këto krëherat, kapse, edhe këtu janë ca gjëra tjera, këto të burrit, këto që janë më pak të përdorshme për momentin. Edhe kështu. Po mendoj që këtu sipër t'i vendosi diçka të vogël si zbukurim, por do ta shikojmë. Por që i mblodhi të gjitha gjërat, se ashtu si ishin hapur, nuk më pëlqenin shumë me thënë drejtën, se edhe të hapnin punë duhet që t'i fshije të gjitha qa kishe një nga një. Ndërsa kështu, mjafton të fshish këta dhe je okej. Se di, më pëlqen, më super pëlqen. Goca, do dalim për darkë dhe doja t'i tregoja pak outfitin tim. Injoroni atë aty se kemi vend mbulesën e krevatit të thahet. Shikojni pak. Nuk është se kam bërë shumë make-up me thënë drejtën, thjesht blash, rimel edhe buzët, kaq. Ky është ai fustani që kam marrë në TikTok. Dhe kam veshur këto çizme që, jo, gjysmë çizme më saktë që i kam marrë që vjeta par vjet dhe si kam vesh asnjëherë. Jam polo. Dhe kështu është, do veshim edhe një, se kam aty, atë xhupin e lëkurës për larë, se jemi me makinë dhe normalisht nuk është ftohtë, edhe atje tek lokali, te restoranti më saktë do jetë ngrohtë. Do ju marr me vete. Unë nisëm, do ikim tek një restorant në Kël. Ishte si Buzllumit duket, ai kishte parë Iliri dhe tani jemi duke u nisur. U nisëm njerë po harruam atë karrocën e Zoit edhe u kthyem prap. Mirë që nuk ishim shumë larg se domosdoshmë na duhet karroca Zoit, se ku do e lëm Zoin neve, nëse i merr gjumi apo qa, se majm dot. Veshjen ju tregova, ose nuk e di, do ta lëm asaj video diçka e tillë, ja. Kam veshur edhe këtë lëkurës lart.
Okej, këtu makinë nuk është shumë ftohtë pas not, nuk e hoqëm. Shumë pak make-up, thash edhe. Voilà, do ju marrë me vete normalisht. Erdhëm. Mbas një ore. Ha. Është aty. Hajde marrim Zoin, nxjerrim atë. Karrocën një. Neve këtu erdhëm goca. Sal. Vjene provim, ose liqë. Pasë mos bëjmë një pjesë. Që do bëjmë atë ditë, të dorohen të po. Ishe. Jo, Zoin, ta. Ishe se da të si goja. E, hajde provojmë njërë këto? Që ka bukën ngrohtë kjo? E duhet të zinte herë keq, Ato janë prodhu me një vend, si ti thame? Po të rrinë ne, lyp, për ne. Dhe thimi neve në stakanar të para nesh. Po s'fole, ti tjetri, normal. Nësë je përshku se do marrë rrëtë si shtash. Nuk të përdojnë në shumë. Që da? Që të përdojnë? Po të përgjenë, është do kështu që të përgjenë? Po që të ibe? Se po është shudi? Që ka se kamë në qefë, ndaj? Që të thonë, ti me legë, nuk me dhe legë. Që i natë kamë, bërë? Njërë se i... Tu e me ati që i ke tu e, nuk banë, a dhe nuk e njerë. Që më lidhe venë? Nuk e që një. Ja, ma mund të të dhe. I gjithë dhe këta, nuk bëjnë. Ka të përgumë të leza edhe, zdi që shkjetë të kenda, Jo, ka shumë që vi. i të mutër tajnë, Se po filmoj. gatuin, e? Po filmoj. Po mje, që shkjetë rëqime. Dojnë. Ha? Dojnë. Ka pishmanë në pranë. Po pritë zërë. Jepi një shansë, pritë. Ta heq me vërtet dhe më të si bërë në një gjatë. Ka ulim Zoin këtu, tja për ta. Ngri që këta kakalece? Doj, ka patate dhe, po, zhjeti kapi. Ta të ftohen ato t'japi që këta patë. Ora me kri, harova. Në shumë kri të dhe. Dhe të banë. Janë dhele? Po. Që ke përvu të? Regalete. A i shkap në këmë? Po ke që është kjo? Që është ajo? Tali për i tërgoj që ka ty. Tërgoj që ka ty të kamera. Pa ngrejta jo? Tërgoj e flas. Që është kjo? A me kohë.
Qa është kjo gjëja, njerëz? Qa është kjo? Ua, se di qa do ha këtu, po hajt më. Okej. Edhe vegla tu për t'i pastru. Shikoni pak si është gjendja këtu, goca. Babi im tha, do ju han juve ato, po do ju hani ju ato. Përshëndetje goca nga dita tjetër. Sot është e inte. E inte sot? Po, e inte. Edhe duat që të bëj mbylljen e videos sot, se kam një 2 ditë që nuk kam xhiruar në fakt, edhe thash, ok Romila, më mirë mbyll edhe postoje sepse pjesët e tjera përpara i kam edituar mbrëm. Dhe dua ta mbyll duke ju treguar për vendin ku ishim tani tek pjesa e fundit që ju e pat, që ishim tek ai restoranti është turk, Inxhi, turk, restorant për, domethënë deti. Kishte fruta deti. Atëherë, nuk ishte ashtu siç dukej në videot e TikTokut, më thënë drejtën, edhe vërtet tani bindesh më shumë që duhet bëjmë kujdes, domethënë sepse kur i thon vërtet shumë reklam, shumë gjëra, edhe në të vërtet nuk janë ashtu siç është. Shija e atyre nuk ishte fare. Domethënë, unë se di se qa i pëlqejnë ata njerëz, ndoshta nuk na po, me sa pashun gjithëve ashtu i gatuanin. Më mirë i gatuajmë ne në shtëpi se sa të shkonim tek ai restoranti që edhe për 2 persona, ato video që pat, kemi paguar 160 euro, vetëm për aq sa ishin aty, domethënë, rregull, s'ka problem, hajde se i paguan për çef dolëm dhe s'ka gjë, por shija, ato kishin një shije të njëjtë, të gjitha ato produktet e detit që ishin aty. Tani, unë e di që Gaforia ka shije tjetër, Karkaleci ka shije tjetër, Oktapodi duhet ketë shije tjetër, e kupton me radhë. Por ata thjesht i kishin futur në qese, e keni parasysh ato qeset e gatimit juve, edhe futin furt që të pishen. Ku kam ata me? Edhe futin në furt që të pishen, se duhet shikoj edhe zorin, sa e vura në gjumë, fakt. Futin në furë edhe piqe, edhe kishin marrë, domethënë nuk ishte kishin shijem, sikur pak të nhidhi pak krip. Gjithsesi, për të bërë në një foto, në një video kështu, me qenë se ke parasysh pak të mëdhaja ato, sikur kishin qik kështu si sy, okej, por që për shije, vërtet që nuk ja vlen, nuk ja vlen të shkoja, na pak të herë edhe nuk na shikojnë më. Edhe kam parë që më duket se është duke u hapur edhe një tjetër në një qytet tjetër, nuk e di se si që shtek, por paguan shumë më mirë shkon te kinezi që edhe paguan 10 herë më pak, por që e di që i kanë shijet më të mira, këto gjërat e detit flas, se sa të shkosh atje. Leqë ato në fillim fare kur na dhan ato që ishin si tip, që ishte ajo e bardha, si, ku e di unë, si salcë, nuk e di që ishin shumë të shpifur a njerë, o zot, nuk e di, burri unë e frikos më thënë drejten, tha shumë fillim duket, tha se qa ushqimi do na japin. Gjithsesi, ne shkuam edhe hajt. I kemi ngrënë se kemi arru gjithë të lek. Unë me thënë drejten, vetëm karkaleca të engra, asë gjë tjetër, karkaleca të engra. Karkaleca të vegjël dhe atë të madhe, nuk është se hengra në gjë tjetër kush e di me thënë drejten, po dhe burri që hengre ato tjerat nuk kanë shije, tha. Edhe për 4 persona ishte 350 euro, 360 euro, se ishte e pam tek ajo. Edhe kështu, gjithsesi dolëm, hajt bëm diçka ndryshe, se edhe po nuk vajtet në disa vende, po si provove disa gjëra, normalisht nuk mëson që shiko se si është kjo. Edhe kështu, këto ditë pasaj këto 2 ditë nuk kam xhiruar, edhe s'kam filmuar gjë, se edhe kemi dalë, s'kemi dalë me të drejtën, nuk është se kemi bërë ndonjë gjë interesante. Edhe kështu, shpinën kam tani për të sistemuar, por thash po e mbyll këtë videon që ta postoj, ta bashkoj tek video te ato të tjera që kam edituar, edhe ta postoj sot se u zjat si shumë kjo. Kam për të sistemuar këtu, edhe kështu. Tani, duhet t'ju tregoj një 2-3 gjëra që më kanë ardhur, mbrëm, edhe thash, okej, po i tregoj këtu, se ju kam thënë që do i tregoj dhe nuk i kam treguar asnjë gjë. Edhe plus, nëse doni të shikoni, unë her pas here, kur nuk e di, unë i bëj foto vetë, por nuk e di pse harroj, po nuk i postoj dhe në Instagram.
por do filloj do t'i postoj se kam bërë sot foto edhe mund t'i shikoni edhe atje të veshura, ose nëse doni të shikoni edhe në TikTok, se atje normalisht kur i bën bashkëpunim duhet t'i bësh video dhe që atje janë. Gjithsesi, unë kam marrë një pak komrën nga Vogioni që kam bashkëpunimin dhe e kam veshur sot këtë. Kjo ishte super e bukur goca, kam bërë foto me këtë dhe mendoj se do t'i postoj tek Instagrami im. Është kështu si tip xhupi, xhakete, si tip nuk e di si mund ta quani ju, por është e bukur. Prit, se më duket se kam këtë mrapsh. Jo, prit. Është kështu. Është e bukur, është si bluze, si duket shumë bukur veshur. Duket shumë bukur veshur. Nuk është e trash, edhe për kohën që ishte sotu, se sot ka qenë vap me thënë drejtën 14 gradë. Ishte super dhe unë e vesha direkte sepse më super pëlqeu, nuk e di, më pëlqen shumë. Po për to çojmë kam që t'u tregoj. Tani, gjëja tjetër që më kanë ardhur janë 2 kostume që me thënë drejtën nuk është se i rekomandoj shumë, por që për shtëpi edhe mundet. Se keni parasysh e kanë atë materialin, nuk është shumë si ky materiali që të grit, por si thon diku, hajt ma, se e di që edhe do pushalitën, është kështu, janë kështu, por ndoshta edhe nuk pushalitën shumë, se nuk është se është shumë i ashpër. Gjithsesi, këto janë tutat, është kostum sportiv, gjithsesi unë do t'i vesh për shtëpi, edhe do i shikoj që materiali mund t'jenë si që është, sa mund t'i vesh, se nëse nuk pëlqejnë edhe nuk i vesh, janë me xhepa. Gjithashtu edhe një tjetër, po se kuptoj pse e kam marrë gri këtë tjetrin kur unë kam një gri. Gjithsesi, ai gria tjetër që unë kam, që është pa kapele edhe normalisht unë e kam marrë në Zalando dhe është material shumë herë më i mirë se ky. Këta mund ta mbaj për shtëpi, ata kur dalën për market apo ku e di unë, edhe pse këtu sportivat dhe në shtëpi ma ndonjëherë, është kështu. Është një njëjti material si ky rozi goca dhe tutat. Këto. Ose ndoshta edhe mund të shes në Vinted varet, me një çmim të arsyeshëm, me një çmim shumë të lirë që mbase do ketë ndonjë që se ka njerëz që vërtet për shembull nuk është se duan t'ia dinë shumë për cilësinë, thjesht që të duken bukur. Edhe dukesh bukur tani në tani në dimër këtu në Gjermani këto kostumet të shpëtojnë kur i thon. Por kjo tjetra është material i mirë. Kjo është një si tip palto, po jo e trash goca, është kështu. Dhe është e gjatë. Shikoni? Më pëlqen shumë ky detaj i bardhë dhe tek duart është kështu. Se s'po e vesh tani se valla i po përtoj, edhe jam kështu si e lodhur, edhe nuk po ma mbaj. Por do shikoj, do bëj një foto në diçka. Ose shkoni tek TikToku im, sepse atje kam bërë videot, por nuk do t'i postoj sot videot, se kam postuar një video, një bashkëpunim tjetër edhe që duhet nesër. Nesër besoj të kësaj. Është kjo kështu. Edhe unë këtë për shembull mund ta veshësh kur vesh, kur vesh ndonjë fund fustan diçka e ke këtë sipër dhe je super mirë, domethënë. Flas për kohën që nuk është ftohtë, sepse kur është ftohtë nuk të man ajo ngrohtë. Për Shqipëri është okej, po këtu nuk të mangrot. Dhe e fundit që më ka ardhur është ky xhupi që nuk është nga Vogioni, ky është në TikTok, edhe ky vërtet ka material të mirë, kështu që ky është super. Ky është poshtë gjurit, është kështu. Është kështu goca. Me kapuç dhe ja. Nuk e di si duket aty, por edhe mua më rrinte fiks fare, ky më thënë drejtën. Është pak si i rrodhosur, nuk e di, do mundohem, se di si mund ta hekuros këta, më lini komente ju që dini, ose do i vendos ndonjë copë sipër dhe ta hekuros, po prap kam frikë se mos e thith hekuri, ose se di, apo ta fus në ujë. Po kam frikë ta fus në ujë se mos më frishet. Nejse, do ta lë varur edhe ndoshta do ashtu vetë, nuk e di. Tani, ta mbyllim videon këtu, këtë vlogun, edhe do shihemi në vloget të tjera, sepse unë duhet të shkoj tani se ora është 2, duhet shkoj të bëj ndonjë gjë për të ngrënë, se s'kam ngrënë sot fare, s'kemi ngrënë gjithë ditën.
Edhe kam për të sistemuar shumë gjëra këtu, më janë bërë o zoti madh, kam për të kurosur, punë të shtëpisë më. Edhe kështu, do shihemi në vlog tjetër goca, edhe faleminderit juve që keni ardhur ju të rinj dhe shpresoj shumë që të qëndroni për një kohë të gjatë këtu. Dhe ju që më shikoni videot por që nuk bëni subscribe, bëni subscribe. Më ndihmoni me një subscribe, nuk është se ju kushton gjë. Bëni share që të shkojmë 1K të paktën, hajde se edhe pak jemi, e kemi kalu pak atë gjysmën e rrugës. Gjithsesi, unë ju uroj t'ja kaloni sa më bukur juve, edhe puqje, edhe do shihemi në vlogje të tjera. Këtu po e mbyll. Bye!